Konfederata Sindikatave të Shqipërisë në një deklaratë për shtyp ka denoncuar si pasaj talljen e qeverisë me mësuesit. Konfederata Sindikatave të Shqipërisë ka kërkuar që qeveria të mos ngatrojë armatën e mësuesve me armatën e militantëve. Në këtë deklaratë theksohet se ministrja e Arsimit Lindita Nikolla premtoi rritje pagë prej 20% për të gjithë mësuesit, por premtimi i ministrës së Arsimit mbeti vetëm në letër. Sipas sindikalistëve, kjo tallje vjen në një kohë kur çdo muaj hidhen miliona lek investime për zyra dhe makina luksoze për drejtorët e administratës. Fillon viti i ri arsimor, por vazhdon të mbetet me telashet e vjetra. Arsimtarët janë me bullsieshe të ngrirë duke pritur premtimin për rritje pagë. Ashtu siç u gjetën miliona euro për të investuar në rimobilime zyrash, ndërtime e merremetime për të disa tanë herë të shkollave, Ministria e Arsimit dhe Ministria e Financave duhet të gjejë dhe fondet për rritje pagë me 20% të arsimtarëve. Premtim ky personalisht i kryeministit Rama. Ne kërkojmë edhe një herë ministres Nikolli dhe ministrit Ametaj që të mos ngatrojnë armatën e arsimtarëve me armatën e militantëve partiak apo të pseudosindikatave që pranojnë të nënshkruajnë kontrata kolektive fantazme dhe që u lidhin duart arsimtarëve. Falë kësaj kontrate kolektive, arsimtarët mbeten pa rritje pagë, pa pagë të tramvajit, pa pagesa për orët jashtëorarit, për shërbimet, për kryerjen e provimeve, për transportin e tyre, akoma më keq një pjesë e tyre edhe pa pagesën e sëmundjes shoqore. Përfshirë këtu dhërojët e sigurisë të cilat u shfryn si tallumbace në ajër, edhe sot e kësaj dite vazhdojnë të punojnë në të zezë. Konfederata Sindikatave të Shqipërisë ka denoncuar gjithashtu edhe abuzimi që bëhen me botimin e librave dhe në procesin e shpërndarjes së tyre. Njëkohësisht si pasaj, mbetet ende i pazgjidhur problemi punojnësve dhe sigurisë punojnësve sanitarë që punojnë në të zezë, ndërkohë që edhe këtë vit shkollor, transporti nxënës në shkollat rurale do të mbetet në mëshirë të fatit.